Lëndën e estetikës kemi folur gjatë për dekorin dhe arredimin e ambienteve, por jo për atë të pjatës. Ju tashmë e dini se shqisat tona fiziologjike na ndihmojnë të vizualizojmë duke bërë dallimin mes asaj që na pëlqen dhe asaj që nuk na pëlqen. Ne bëjmë dallimin edhe mes erës së mirë dhe aromës së pakëndshme për nuhatjen tonë. Thënë ndryshe, disa aroma na hapin oreksin, ndërsa të tjera na ngjallin në veri. Ka elemente në një pjatë që ndikojnë në fuqinë tërese që ajo ka për ne. Për shembull, një ushqim që shoqërohet me aromë të mirë dhe prezantohet vizualisht në mënyrë të këndshme për syrin, mund të duket edhe më i shijshëm se ç'është në të vërtetë. Pra, le të ndaj me ju një sekret. Ushqimet mund të duken më të shijshme se ç'janë, dhe kjo ndodh falë aftësisë sugestionuese që ka estetika. Për këtë arsye, estetika në ushqim ose estetika e pjatës përdoren mjaft edhe si strategji marketingu. Le të marrim si shembull restorantet e vlerësuara me yje Michelin. Dy restorante, njëri vlerësuar me yje ndërsa tjetri jo, mund t'ju shërbejnë të njëjtën pjatë. Por, për shkak të servirjes dhe vlerave estetike të restorantit të vlerësuar me yje Michelin, çmimi që do të paguani për atë pjatë do të jetë më i shtrenjtë, edhe pse jo domosdoshmërisht më i shijshëm, më cilësor, apo me më tepër sasi. Për këtë arsye është e qartë ndarja në dy elementet e estetikës së pjatës. Elementi i parë është me natyrë fiziologjike dhe ka të bëjë me receptorët tonë dijor, ndërsa i dyti është me natyrë sociale dhe psikologjike dhe nuk është me do e mos i lidhur me shijen apo sasinë e ushqimit. Sigjithnjë, një kombinimi të dyjave do të ishte perfekt për të ruajtur balancën estetike të pjatës suaj.